Fakt interesant, testamenti princit Filip do të mbahet i fshehtë për 90 vjet. Një gjykatë e lartë britanike ka vendosur që vullneti i dukës së Edimburgut, i shprehur në testamentin e tij, do të mbetet sekret për të paktën 90 vjet për të mbrojtur dinjitetin dhe pozitën e mbretëreshës. Sipas BBC-s, ka qenë konventa për më shumë se një shekull që pas vdekjes së një antari të lartë familjes mbretërore, gjyqtarve u kërkohet të vullosin testamentet e tyre. Do të thotë që ndryshe nga shumica e testamenteve të dhëna me kusht, ai do të jetë hapi i parë për inspektim publik. Do të ketë një proces privat pas 90 ditësh për të vendosur nëse mund të mos vuloset. Seanca për aplikimin për vullosjen e testamentit u mbajt gjithashtu privatisht në Korik nga gjyqtari më i lartë në gjykatat e familjes. Ai dëgjoi argumentat nga avokatët që përfaqësonin pasurinë e dukës dhe prokurorin e përgjithshëm, këshilltarin kryesor ligjor të qeverisë dhe publikoi vendimin e tij të enjtën. Sir Andrew tha se presidenti i divizionit familjes së gjykatës së lartë, ai është kujdestari i një kasaforte që përmban më shumë se 30 zarfa, secila që përmban testamentin e vullosur të një antari të vdekur të familjes mbretërore. Dhe për herë të parë, në më shumë se 100 vjet, ai përcaktoi një proces me anë të të cilit këto testamente mund të bëheshin publike. Duke drejtuar historinë e vendeve të mëparshme, ai tha se antari i parë i familjes testamentit të cilit u vullos nga gjykata ishte princi François Tek, vëllai më i vogël i mbretëreshës Marie, cili vdiq në vitin 1910.